Natyrën mësafire edhe me siguri që do të kemë më shumë telefonata për PSD-n. Nuk jo kom treguhet. Por e morët vetëm një telefonat, okej. 35% vetëvendosje, 34% PDK, 26% LDK, 4% Nisma AK, 0% Guxo, 1% PSD, në 100 thirje. Dhe prej kur kam filluar të i marrë nga 100 thirje, kësht trendi. Në fakt, duke janë telefonata të lira, nuk janë aty, të aty për atyshme. Nuk ishtë letë me ma lidhjen, veç Arben. Nuk është fare letë me ma lidhjen. Dush me pas përqindjet ma dhe të votuzve për me ma lidhjen, se e pava që kishtë person që kishtë thirë 300 herë, kështu që... Më ka ndodhë dhe në 20.000 telefonata. Nashtë ajom të i dekuraju atat PSD-s, po baja gjem shtirësh. Provoni të telefonani herën tjetër, por ngulmoni ama me ma linin, se është bukur shtirë. Jo, shumë jo, qka është interesant është, unë nuk shoh, nuk e shoh të rezultatin e 52%. Është sondazhi 12 që e bëj, dhe i gatshëm që të shkojmë basë që dhe nëse në qërëshorë shkojmë në zgjedhje, gara me sparit, dytit e tretit të tjetë shumë interesante. Shtu Arben, nëse është vish pak i bazumë në punën të rena dhe qka ka ndodhë realisht, nuk ishtë dashë me qenë rezultatin njëjtë. Po tezat që kur ti din me i bo, sidomos në momente kyqe, si kurse kur ishtë në zgjedhjet lokalit që i qeken njësin special e më veri, se cilën herë. Po. Këto filmat e metrajit që kur që i bo me veri. Qfar mund bëjt, ashtë mund t'i rrisë në qërëshorë pensionët, këtë e ka, po? Jo veç kaq, kë ma shumë është të dasht me qenë lideri shpirtror, mitizus, i cili ju lyp njerëzve sakrificës dhe mbështetje pa ju epë ku gjo. Nuk besoj që kam i rritë penzionet, ma shumë është që kjo armiku jashtëm Serbia që pe përdorë. Besoj që Veriu ka qenë pika e ti e fort në mënyrën qysh ka arrit me e etablu, edhe duke qenë se opozita kanë thonë bënë e zajednicën e pastaj mos e bënë se na e bojmë, nuk kam ri fort as me u kritiku për marveshën e domshme që e ka sjellë. Që me sa di unë e ti nuk e konsideron as të domshme dhe e shes si... Jo, nuk e shesi marveshje. Nuk e shesi marveshje, mirë po, si që paralajmuan edhe Franca, Gjermania, Kosova nuk do të hyjë në këshillë të Evropës, as nuk do të shkoj në këshillë të ministrave pa u zbatu marveshje asociacionit. Edhe na e dim që Kurti për pushtetin e vetë e ka pranu asociacionin, e ka pranu me marveshjen e Ohrit, me marveshjen e Brukselit, kështu që për këto s'kom asni dilemë, ama që ka unë e daloj për ti e tash këtu është që ti e shetë që nëse aje bënë asociacionin dëmtuot shumë. Ndërsa që ka PSD-ja për thëtë edhe, unë e për thëmë është që aje për e bënë, edhe njërës për thëmë, po kjo e ka bu, tjertë e këshim bu ma keqë. Dhe më thëmë, nuk është më ri, mu shpjegu që është që 10 vjetë, kur kush nuk në ashtini me zërtë me zbatu tokat e manastirit, e asociacionit. Për me qartësu pozicionin tim. Po kjo e pruni punën, qa që ketë sa neve sa të nga vjenë... Më përpara e shë Albin Kurtin në balkonin e qeverisë, duke hedhur koktej modë,